Kjo është pjesa e dytë e tregimit me parshëm nga zonja e cila ka qëndruar tash 4 vite vetëm, ndërsa burri i saj në punë jashtë shtetit. Përshëndetje, jam zonja e cila i ndihmon çdo njeriu në nevojë. Mendim ishte që sapo të shkonim në shtëpi të bëja gati dy kafe. E pastaj të shkoja në shtëpi të ndjeja një herë se ç'është jeta. U nisme siç e thash, për në shtëpin time. Dhe gjatë rrugës po mendoja të bëja pak humor me te që ta disponoja dhe unë të jem më e qartë në bisedë dhe mendime. Për shërdi me pyti se pse je vetëm në shtëpi, ti një zonjë që duhet të ishe me një familje të sigurt e të këndshme. Me dolin nga vetja, po të kishte drejtësi ashtu duhet të ishte, por ja që s'paska. Po me trego me thot se qfar është puna se po me habit ti një zonjë që meriton shumë s'po je e lumtur siç e shoh me thot. Po ja i them, jam martuar me dëshirën time dhe të atijen dhe kemi qëndruar një 4 vite e pastaj burri me tha që po i ke të punoj jashtë, që të fitoj me shumë e të ndërtonim një shtëpi të re. Por ja që nuk erdi tash 4 vite as një ditë. Po mirë thot, ka mundësi që akoma si ka fitu aq sa të ketë për një shtëpi. Ndërkohë arritme edhe në shtëpi dhe unë me një herë i përgatita dy kafe dhe u ula që ta konsumoja së bashku. Po me habit thot që nuk je ashtu e numëtur, siç e mendova gjatë rrugës. Unë tha ka mendu që ti i ke të gjitha se je person pozitiv. Me ndihmove me njëherë dhe akoma po më ndihmon. Këtu shihet sinceriteti yt dhe kultura e prindreve të tuj. Dua një këshill nga ti, i them. Të më tregosh se çfarë do mendoje nëse do ishe në vend të burrit tim. Do mendoje që sa më shpejt të kthehesha, por ndoshta s'do largohesha fare nga ti se s'do doja që dikush tjetër të më zër vendin tim. Po në këtë rast i them çfarë të bëj unë dhe si do veproje. Të qëndrosh derisa të vij e pastaj të vazhdoni si më parë. S'mu duru se po e shihja që ky asë që e ka mendimin që të më ndihmoj sot se paku dhe tani ndërova mendim që asë mos të kem atë mendim se nga ky s'kishte shpresë që të kem diçka më shumë, por të sillem sikur deri tani. Bile tani nisa edhe një bisedë serioze, me të sa që sisha ajo e deri tashmja, dhe ja tregova fotografit që mi kishte nisur, dikush që së njihja dhe përsëri e pyse çfarë të bëj, se s'po di si të jap zgjidhje kësaj pune.
ti më tha të jesh njeri i qetë e i drejtë, por edhe i sinqertë, e ashtu do jem edhe unë. Me përgjigjen, ti ndëgjoje zemrën tënde, se çfarë të thotë. Nëse këto që shikoj unë e ti s'janë të vërteta, por mund t'i ketë dërgojnë i pa punë, e ai ndoshta është e vërtet që po punon, që të plësoj dëshiren tënde e të tijen që të ketë një shtëpi të re, dhe qëtsin mbas kësaj. Po që di dhe asha që ky as që kishte mendimin e tjera, por po e mbronte burin tim nga faji i mundshëm, e s'po shfryzon rastin që të më ndihmonte, por gjithnjë po thot diçka krejt tjetër nga sa unë doja të ndëgjoja. Mbaruam kafen dhe më drejtohet ai mua tani. Më ndëgjo se tani do kem bised krejt ndryshe. Unë jam më thot shoku i burrit tënd, që punojmë së bashku, dhe ato fotografit i kemi nisur së bashku, kështu që s'janë të vërteta, dhe më ishte lutur që unë të bëj një surpriz dhe të shoh se sa je ajo që ai të nje. Burri jot është një njeri që është i përkushtuar ndaj teje dhe ka punuar tër ditën bile edhe mbrëmjeve që të fitoj e të jesh e gëzuar me tutje. Ai të respekton ai shumë sa që asnjëherë s'ka veshtruar ndonjë person tjetër. Tani këto fjalë mi beso dhe do më qosh deri te makina ime, e cila nuk ka asnjë defekt, vetëm se unë i kam sa ju dhe aq mirë janë lidhur ngjarjet sikur të isha përgatit prej disa ditësh, e jo që sot ne mëngjes i kemi mendu dhe realizu me sukses të gjitha këto skena. Beta pa fjalë, sa zdia se a është e vërtet, po sikur unë të kisha bërë diçka tjetër me ty, i thash. E shumë mirë me tha që s'ke bërë se unë do ja tregoja të gjitha se ja kam dhanë fjalën, dhe unë fjalën e mbaj për shokun tim, i cili është i sinqert dhe i tani që kam taku. Pu, mendova, a me vete po sikur unë të realizoja mendimin tim e këshillin e shoqes sime, si do kish përfunduar dhe isha akoma e habitur. Po mirë, kur do vinj, i them burri, e pse akoma s'kish ardhur asiherë? Nuk ka ardhur asiherë, më tha, se atë mun, atje s'do ta gjente përsëri, se ka një pun që është e pagume shumë, dhe ai me së largëti nga fundi i vitit do vinj pa tjetër. Fundi vitit ishte edhe 3 muaj, e mbajti fjalën, taman në fund të vitit erdhi dhe me njëherë nisi realizimin e planit që kishim për familje. Ndërsa unë tani jam shumë e lumtur që zbëra gabimin që kisha në kokë. Me njëherë u realizua plani dhe ai dërtoj një shtëpi të mirë dhe të bukur. Tani jemi të gëzuar në shtëpin
ton dhe jemi ba prind të shkëlqyer. Ky ishte tregimi im. Besoj që ju ka pëlqyer se është i vërtet pa shtesa. Faleminderit që ndiqni programin ton. Vazhdoni edhe me tutje.